që ndronë. Êshtë koha të bashkojmë për mjekët tonë. Êshtë koha të postejojmë ata të cilë. Me mirë se kushdo tjetër i njërë trashëgimisë se çfarë janë për shqiptarë. Sot në Shqipëri të mbrosh qeshtje kombëtare. Êshtë me vështirë se ta vesh të në Shkupa për Beograd. Sepse, traktat të majtë të qakej të tja, të paguar nga një të burit, të frëmëzuar nga tjeta të parat të pista, ngrijet së bashku, ne mërë të mrojtë nga të atyre parimë që s'ka dhe asjetë parë për bashku, me qenjën tonë komptarë, me flamën tonë komptarë, me tore shqiptare. Sot të mbrojtë qeshtje shqiptare dhe shqiptare, mbrojtë qeshtje të drejtë të prendimi. Sot të mbrojtë qeshtje shqiptare dhe shqiptare, mbrojtë një litë të cilat janë të shenjta për të qytetarë për një morë. Të mbrojtë qeshtje do të të vrije shkullën diskriminit racial. Do të të vrije shkullën shpallë shqiptare që të të rështyjë. Do të të vrije shkë tohet të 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 dojë tua, të vendosish vetët, mos vendosin ata të cilë, janë përgjesi për rrugje dhe shkatërin e tyre progresit gjatë një shekullin. Do të tjeshtë të drejtë, sepse primitivizën e francizmi, sepse primitivizën e barbarin e francizmi dhe qëndërin e ati shqiptarë. Ja zakonisht rëndësishme, jo për të qenë atyre, edhe një e duhet të deklarit këtu, ajo Shqipëria atyre ku fire ka vdekë, ajo si këthejtë, që e shqarë se si të konservojnë dhe trujnë qenjën tonë kontare, dhe akoma me thjeshtë, se si të rifitojnë dhe drejta që nga përkasi që dhe arti njërë të Europës atë ku jemi. Por e nuk mund të timrojnë të dhe të fitojnë tonë qëse, Tirana, shprojnë në krytë qytetin ati shqiptarisë. Jo, zotri, nuk brojnë mu këto, për ku nasi, Tirana shprojnë dhe një faktor shkatërës për qenjën shqiptare. Edhe ka burë të kërkojnë, në Beograd apo qëtë, armisht nga të shqiptarë. A të shqiptarë kërësorës në tja në Tiranë. Janë ata që në shkujnë traktatë në misësie në Rusinë. Janë ata të cilët dërgojnë në Kosovë grupet terroriste për të kundër vunatos. Janë ata të cilët bëjnë propaganda të prendimohen nga njësja dakë në Shqipëri dhe në Kosovë. Janë ata të cilët kërgërinë të qeshtje racizme të shqiptarëve në Greqinë, dhe dhe me njërë në krasë racizme grejë. Ne shumirë bëjmë që li kujtojnë një ta frashën dhe i kthejmë sytë nga kjo harë, e cila duhet në li kujtojnë e, se të shkojmë të shtukjes dhe eksaminimin në qafëse në qofëse si dalim zotëve të sonë, në qofëse si qytetarë nuk bëjmë të tyre në tonë, da i këpime të atë da i taftë me sonë. Unë kja optimisi e të apërë, ka besim të ba, forcat demokratike nuk një shturë të dy dje, po u britën fuqishëm. Ato në demasku dhe dhe nëcurë, pikrish në emër t'ideale në t'vita frasë në shqiptarë në vërdet, të gjitha qëndërimet proserve për ruse dhe kliqës të pushtet. Ato u bërë prodokurisë kryesorë, i mbrojtës qeshtje skomtare e kuto. Parimi një kom një qëndërin ishte parimi një përbashkë, por këj parim sot prapë të t'a bashkojnë e, për të shpëtuar Shqipëri, nga amiku tjetër me jekri shqiptarë e komunismi. Don't you lose it!